Një udhtim në malësinë e Hasit do të na bëjë të kuptojmë dhe një herë tjetër se fshatrat e Shqipërisë janë pasuria më e madhe e këtij vendi. Kjo udhë sotme do të na prezantojë me historinë e kësaj zone, sakrificat e banorëve dhe bukuritë e mëdha që ka. Me malin e Pashtrikut në mes, kjo malësi duket nga më të bukurat që kemi parë në gjithë rrugtimet tona. Janë gjithmonë të njëjtat rrugë në të cilat kalojmë, por nuk janë gjithmonë të njëjtat ndjesitë. Ndjesit janë gjithmonë ndryshme, lidhur me dobësin tonë e padyshim me forcën tonë. Aktualisht, jemi duke dalë nga tuneli Kalimashit dhe do të kuptojmë se sot është një ditë shumë e bukur. Ditët e bukura në fakt të ndihmojnë të tekelosh çfarë do lloj gjendje dhe të kuptosh akoma më mirë destinacionin për ku ti je nisur. Kjo dritë sot do të na shoqërojë drejt e në Has. E në fakt do të jetë një udhtim i bukur. Dhe udhëtimet e bukura, siç themi gjithmonë, kuptohen gjithnjë që në nisje. Dhe është thuajse e pamundur që mos ndalojmë disa çaste pikërisht tek ura ku bashkohet Drini Bardh me Drinin e Zinj. Zbresim. Është kjo ura që të uron mirë së ardhjen. Kur je këtu, e vetmja gjë që do të bësh është të ecësh dhe të mos mendosh. Malësia e Hasit në fakt është një krahin e cila në të kaluarën, në etapat e veta, e ka bërë gjysmë të izoluar jetën ndryshe nga krahinat e tjera. Në konferencën ambasadorëve në Londër në vitin 1913, kur u vendos ndarja e territoreve shqiptare, gjysma e Hasit mbeti në Kosovë dhe gjysma tjetër mbeti në Shqipëri. Që do të thotë se kjo krajinë shqiptare, qysh për 100 vjetësh vazhdon të quhet me dy emra, Hasi i Shqipërisë dhe Hasi i Kosovës. Por Hasi nuk ka qenë kurrë ndar. Hasi ka qenë një krajinë e vetme gjithnjë. Hasi tashmë i mbetur në pjesën administrative të Shqipërisë, në përmjet kësaj pike kufitare të vendosur në vitin 1913, kufizohet dhe me Republikën e Kosovës. Hasi ka fshatra jashtëzakonisht interesant, ku ne do të njihemi me zakonet, doket dhe traditat. Kanë histori të gjithë fshatrat këtu në Has, dhe unë them që letë mos humbim kohë të shkojmë. Arritëm në qendër dhe kalonim natën pikërisht këtu. Gjithë rrugën, njerëzit na përshëndesnin, ngrinin dorën. Kjo na dha një lloj sigurie se çdo gjë do të shkonte më së miri. E ja ku më në fund shfaqet dhe qyteti i Hasit përpara syve tan. Rruga fatmirësisht këtu është e shtruar dhe mund të vish në mënyrë jashtëzakonisht komode. Para se gjeli të përëndonte, kurioziteti do të nashëtiste mbi këtë qytet të vogël, i cili është i rrethuar vetëm me fshatra. Tani, sa po kam ardhur në qëndër, unë do të kaluj natën këtu sot, në këtë pjesë të Anglisë. Si e? Mirë thash apo jo? Shumë mirë. A si tashmë, nuk është mi Shqipërisë po? Jashtë. Shumë mirë. Është kompleti anglisht. Ja, ja. Se besoa ka. Tani, pse i thoni krum juve? Krum, ka me qysh një herë, për zonë, 55 vjetë jetë këto. Si jeto 55 vjetë, nga e rdhe ti këtu? Nga të qarë? Kishaj. Nga Kishaj? Po. Është fshatë kënë? Po, fshatë. është lërë nga Asin? Po, një ti disi e kore. Dhe për para 55 vjetësh? Po, që një ti zhvendosë është to? A, keshë një internim? Fjerë, leva të vjerë. Në leva? Po. Dhe të shëtë Faleminderit. Të gjithë në sa në rrugës, faktikisht, po nuk arrita në do t'i gjëronin. Të tërë ma përshëndesin në tërën që fshatrat e Shqipërisë, fshatrat e Shqipërisë. Kjo do të thotë që Hasianët në fakt gjithmonë janë shuar për njerëz bujar. Po dhe njerëz kesh dasha mirës nda emisionin, nërko shikoni janë bletë gjithë njerëzit, gjithë fëmijët e vjeqet. Në anën time të majtë, quna, bëjni me dorë. Tani, ma tërgo pak punën e krumit edhe të. Krumë, qytet i vjetër shumë, qytet i lasër, i heshë.
Dhe në Zion janë përgjësi, janë shumë njështë një. Se qëhet krumë, dhe qëhet dhe krumë dhe hasë, këtë duhet dhjënë? Hasë, dhe më dhe hasë kësilu që më dhe këmë të në gole, e vërë, një këllisë, e dhe për kësilu në bashkja kanë. Mua më morën këta kalamajt, edhe më thanë, ajte bëjmë një gjiro me biciklet, se, sepse thanë që të mposhtesh të ftotin, ka ardhur në has me xhaket nuk vjet, thanë. O nesër jam për fshat, dhe nësa shpo doja të pyesja se kush është ai fshat që këtu në has ka historinë më të madhe. Të gjithë fshatrat e hasit kanë historinë e tyre, Cahani është një prej tyre. Po, që është... Këtë që fshatet si janë për rrethë? Rrethë e qarkë, branishti. Për rrethë e kupikë. Si duket? Jeta këte? Mirë? Me qa mirë një gjithë ditën? Me punë shpisë. Me punë shpisë, a? Fëmitë ku i keni në Angli? Në Angli, shka ku me punu, ato po më thosht e një takova një zëtëri aty në që ndër tha papunësi e madhete. Po shpa punësi, i thash unë, gjithë shpitu e janë më mirë se në Angli. Po në Angli, që ata kanë punu e kanë për unë. Pa, pra, pa, marvesh. S'kanë posë më shkanë mika. Po tani, me kë jetoni? Unë e kam djallin, kurse kja... Ti vetëm, me burin? Po, po. Po, shoqe jeni dyja? Po. Besimi si është këtej, musliman? Musliman. I tërë, ja? I tërë. Pra, zonjat, si që shikoni, sa të mira dhe dashura, po më thonin fshatra të rreth e qark kufjerit. Cahan, Vranisht, tjetër? Vranisht, jo. Po, Vranishtin e pash, sepse për të ardhur në has, duhet kalosh pa tjetër nga Vranishti. A. Po ta kisha pak më të madhe i bicikletën, do t'ju qoja në shtëpi. Miru papqim! Tani, mu të them që ta kalojmë natën këtu dhe nesër të fillojmë një aventur nga ato të cilat do të mbeten gjatë në historinë e fshatrave të Shqipërisë. Nata Rakshtu. Qyteti Posbrase dhe të vetmet që dëshionin poemën e qetësis do t'ishin zësht, pëllumbat dhe sorrat, që këtu çuditërisht janë me shumicë. Dita nisë shumë herët këto në orën 6. Vëre me njëherë makinat, të gjitha me targë angleza. Dal nga dal, filloj të zgjoj gjithasi. Gjumi bëhet mirë, sepse ajër ishi pasër dhe oksigjeni i madh. Pa unë burko unë isëm drejt bjeshkve, ku blektoria vjetre me njëherë. Dita si duket ka filluar akoma më bukur se sa dje. Në të dy anët e rrugës jemi duke rrethuar vetëm me lëndina të mëdha, lëndina në cilat kullosin bagëtit. Jemi duke shkuar në Cahan sot. Rruga nuk është shumë komode, por Cahani është një nga fshatrat më interesant të Hasit. Pas Cahanit ne do të vizitojmë dhe fshatin Golaj. Aty kanë mbetur shumë banor. Jo si këtu në Cahan. Filloj rruga. Është një vënd fantastik. Hasin e kemi poshtë. Duket sikur realisht është qyteti që fle në këmbët e bjeshkve. Sot jam duke shkuar në majën më të lartë të Hasit, fshatin Cahan. Si që dhe shojnë, duket sikur është vëndi perfekt për të kullotur baktia dhe bulmeti në këto zonë është i jashtëzakonshëm. Na thanë se për para se të vizitojmë familjet, mirë do t'ishte që të bënim një vizit në për, si t'kuash, në për stanet e këti fshati.
Në fakt, to janë terrene shumë të vështira, por shumë interesante edhe për ata që duan të bëjnë hiking dhe të ngjiten në këmbë. Gjithsesi ndalova sepse na bëri përshtypje kjo shpellë. Gjitha kjo është një shpellë që ndodhet vetëm 10 kilometra në afri të fshatit Sahan. Por po të kthehemi dhe të arrim të shquajmë, ajo duhet jetë një bagjo. Një bagjo, sepse siç edhe e pam këtu ka shumë bakterie. Këtu ku jemi aktualisht, jemi në aksin e rrugës Qendër Krum, por dhe në komunën e Prizrenit. Pse është interesante? Sepse këtu komunikojnë të dy zonat dhe kjo rrugë është e vetmja urë lidhse, si thua, urë komunikimi mes Hasit edhe Prizrenit. Unë them që dal nga dal të shkojmë dhe të fillojmë eksplorimin në për këto fshatra të cilat jo të gjithë i njohim, fshatrat e Hasit. Në fakt, e gjithë kjo që po shohim quhet Bjeshka e Krumës. Dhe pretendohet se këtu janë gjetur mbetje të një vendbanimi human të vjetër. Në afërsi të fshatit Sahan, atje ku të jemi duke shkuar. Shikoni këtë gurore. E gjithë zona këtu është vetëm gurë, shkëmbë. Dhe pretendohet se ka qenë e banuar qysh në epokën e bronzit, hekurit dhe deri në antikitetin e hershëm. Asnjë banor nuk po shqyen për momentin, por dal nga dal do të jemi pranë tyre. Kishin mbetur ende gjurmë dëbore dhe pak po arrinim në fshat. Këtu një numër i madh asianësh ju bashkuan në mënyrë vullnetare luftës për shqelërimin e Kosovës. Ata luftuan në betejat e zhvilluara nga UÇK në Malin e Pashtrikut dhe gjatë gjithë vijës kufitare me Kosovën. Ndihma më e madhe ju dha shqiptarëve të Kosovës gjatë periudhës së eksodit të madh në vitin 1999, ku të gjithë asianët hapën dyert e shtëpive të tyre për të strehuar bashkëkombasit e vet. Dhe kjo ishte goditja më e madhe që u dha genocidit serb. Shihni se sa interesante qendra e këtij fshati. Të gjitha shtëpitë janë një katshe. Kjo duhet jetë një lagje, sepse në fakt si çdo fshat në terrene të vështira, lagjet janë larg njëra me tjetrën, po le të përqendrohemi disi këtu. Mund ta ndalësh makinën që të bres, faleminderit. Dhe të shikojmë a ka mbetur më kush këtu në Sahan të Hasit. Erdha t'ju bëj një vizitë këtu juve? Si jeti? Mirë, si jeni? Ç'a bën? Po kush ka mbetur këtu? Si. Si po jeni shumë bujar ju këte. Shka po, ha? Kena qëllu, si ka një bujar. Që kemi? Hajde. Pak ftohet këtu. Hajde. Hajde më të rego pak për pare se të futemi brënda. Se duat të shikojnë që këto, terenin. Qa bëhet këte? Mi. Ha? Po të gjithë zëra fëmijës. Ko, që fjo fjo të janë. Ku janë? Qa ti. Andi? Ua. Ta një sa kanë mbetur këtu? Që kush bagjo këtu? Më thanë që ka një bagjo interesante. Aha, bagjo në Sahan. Sahan. Në Sahan, po këtu ku jemi? Shikoni pak. Ha, hajde, hajde. Hajde të xhami. Tani, po mi pra kjo është një lagje e Sahanit, apo jo? Të vini mëra. Po. Hajde. Po jo, nuk dua që mundoj. Hajde, më skipë. Sa njerëz. Gratë në refuzuan, nuk flasim do të thanë, pa i marë lej bashkëshortit.
Ikon pa i vonë në siklet, por qëllua me fat, sepse Fadili, i cili po punonte në oborrin e tij, do të na takonte. Thanë që kjo është lagja GBG. Po ç'është kjo lagje që quhet GBG? Po. Më tregoi fije. Si jeti? Ai më jep sini, se galon. Au lodha. Ha? Ç'është kjo lagje GBG? Kështu quhet? Pardon. Kështu quhet lagje? Po, GBG, muja i adresa këtu është. Si? Adresa mujaj. Mujaj. Mujaj GBG këtu. Atëre, pak më lart un pash tabelën në cila shkruante mirë se vini në Tahan. Po, me zë përfini, gëzoj, shtarë. Qëtë që ka sjellë këtu në majtë, në majtë të malit? Po, që... Nga erdhët? Janë të parët. Të parët, a? Nuk e ke braktisur? Nuk e ke braktisur? Jo. Po, si pas mundësive njësë janë shku, e kanë regullu shpija ti, në qytetë të në shku, me pjesë janë të gradualishtu. Zbret poshtë në hasë? Po, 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 kina. Në krumë, po, pra? Po, po. Zbret? Po, kina. Keni dhatje? Dhatje. Me se u saftot. Me se merdesh të? Po, me blektori ma shumë. Me blektori, pra? Qa, në dërcimtari që të pulloj me kapatë që të. Kjo është zona perfekte për mbashtimin e baktive? Po, për baktima, po. Tu pun tjetër, tu besh me blektori edhe në dërcimtari, ku shko zanamush. Po gjithë këta fëmi të vegjit? E, se... Këtu... Nga e... Sa banorë bëjnë këtu në këtë lagjë? Po këtu ka pasë rrët 150 banorë, po këtu jënkon 50 shpikë, këtu në bëjnë ikë njërët. Jënkon 150. Jënkon 150 tu, po jënë ikë kjo rrëthin tu. Ky zotëri i mirë, me sytë në ngjyrën e qellit, nuk në latë të iknin pa hyrë në shtëpinë e ti, të ngrohëshin pak. Ishte shumë ftohtë, lartësia këtu, arrin 2000 metra gati. Ajo që të bëmë përshtypje në fakt është se hasianët janë shuar gjithmonë për një bujari dhe mikpritje të një stili shumë të veçantë dhe kjo është shumë pozitive. Zoti Fadil duke na parë që jashtë klima është pak e ftohtë le të themi, na ftoi brenda, e shoqja nuk është për momentin. Është tek prindrit e saj, po më thoshte, dhe gjë e parë që më bëri përshtypje përveç se punimeve të dorës që këtu të bëjnë më një herë në sy, ishte kjo certifikat. Për cilin Zoti Fadil do të flasi vetë, ka qenë një nga njerëzit e parë që i është bashkuar luftës. Po, sigurisht. Më tregu pak për atë kohë. Pa jo kohë, si... Ta shi, duke, pa, e kena pasë obligim edhe dytyrim njerëzor, sepse regjimi sërbë, ka parë, duke parë masakra që u bënë në Kosovë. Dhe lufta filloi ashtu në atë mënyrë me fjalë se ose si u mor armatimi nëse shkoi armatimi me fjalë u aty ku e ke baza ushtrisë. Ku ka qenë baza ushtrisë? Baza ushtrisë e kena pas në çan bazën ushtrisë. E kemi pasur këtu në këtë zonë. Ne kemi bashkuar ne ju bashkuam me luftëtarëve vëllezër. Po. Dhe e kena pas detyrim këtë punë. O liri, ose ndryshe. E dini se çfarë mbon përshtypje të gjitha familjet këtej? Përveç kontributit të madh që kanë dhënë për këtë pjesë të rëndësishme të historisë, kanë mikpritur qindra dhe mijëra familje. Sigurisht, po tanë kemi pasi njërë tu, njërës të apër, njërës të edhe, me tja, vlezër tanë. Vlezër tanë, po. Këna pasi në përshpija tanë, këna pasi. Se këna pasi obligim, e këna pasi obligim njërëzorë, me tja. Pikërisht. Sepse ajo ke luft të përfështirë, masakra në familje, ajo të të patë drejt mi vjollë. Më të rëgohë në jë, më të rëgohë në jë isurë që të kam betur në mëndje nga jo ko. Po, nga jo jo, e kon mikpritja jonë, e kon obligim me fjallë edhe e kon obligim njërzorë për tonë njërëzimi kushon njërët. E kena pas mikpritje normal gjësyshme në matë njërët në përshpija. Ajo e parat. Edhe ne si mosh e luftës unë për shemë, dhe shumë shokë tjerë si unë për shemë. E kena pas dytërim që me dhonë kontributin tonë në atë maksimumin që o mu arritë liria ose bo, fati jonë, normal, për marrë dhe kjo ditë që po gëzojmë.
prek shumë, u mallon gjyë. Më pas, papritur na tha se do të na çonte në shtëpinë e plakut më të vjetër të zonës. Më të mençurin dhe puntorin, bagjon e Cahanit që në dimër sa in mishe në pranver një zbulmeti e mban vetëm ky burr dhe ja ku e pam. Ulur mbi një gur. Është jashtëzakonisht ftohtë, por unë gjeta një zotri në mes parajsës për qefin e ti mbi një gur duke menduar, siç bonin të moçmit. Ashtu, ja tjeta mje se erë. Më ke parë? Më si s'ka parë. Më tregoj qik. Bravo. Ua, s'po marrë veten nga i ftohti. O, jo. Qa jetu bo këtu në në gur? Këtu a? Tu isha të shpia të tu. Po shërbim pjesë, se kam pështin kërët. Ku i kemë? Aty të ajo. Tani digjo, shkova pak në qëndër të Cahanit, po njerëzit pak të vështirë atja. Po s'ka vet, ku i 2-3 vet. Po 2-3 vet, 2-3 vet, po kam gjithkohë që them do ikin bagjo, do ikin bagjo, kur erdhje puna, bagjo s'kishte. Jo, s'ha këtë. S'ka pra gjë tani, tani maksimumi thejmë pak mish, apo jo? Se jemi në këtë sezon, pra kur ti vjen në këtë zona, o do të merresh me bulmet, ku sezoni fantastik është maj, ose do të thash pak mish. Se si do të mbjetosh? Ku i ke kecat më? Ja, në të stonë. Më gjysh e mirë. Që ti në të stonë, në të stonë me lamarinit. Në taju me lamarinit kjo? Po, aty janë kecat, janë 250 kërëndëli, lopë, vica, vanë, kemi. Po gjithë to paske? He? Gjithë to paske? Të gjithë e kemi majtë, se parto. Këtë bagjës të ty funizon? Ashtu, aty qënë. Aty i qënë i shumë shumë. Ka ora, ka data, 15 majtë. Fix, maj është zoni tipik. Po, maj. Si duket këti? Këdera duket mirë, po, është si dimri e në më në shumë. Dimri shumë, jash për këtu. Po, janë. Të varsisht. Sa vjeq e ti dysh? Jam 76. Po që kja, ti qo, shises që më bon për shtypje, më bon për shtypje, kjo bujaria dhe mikpritja e hasjan, e hasjanve. Po, po flasin për vëndalin, t'jo për të ardhurit. Mo më zonë të këto, po ne të me të shkojnë, aty ku jetoj e bana. Hajde, i kim qik? Aj? I kim? Po si, se do i kim në golej pastaj. Aj? Do i kim në golej. Ashtu, a? Pa. Dhe me thënë, si duke në këto emisionet e mija? Një emision e tonë i kam njerë. E ti i kem njerë? Vazhdimisht. Për bravo. Falem njerë. E jam përsi për shumë, se... Jam njeri i thjeshtë. Njësi, që jam një halë një gjeskuj. Edhe dhe me ditë se njerëzit... si ka jetua, si ka punua, si ka... Po pse, a nuk është, a nuk je dhe ti i mendimit që të gjithë njerëzit janë barabartë? Aj? Të gjithë njerëzit janë barabartë. Po, të gjithë janë barabartë. Po, të në vështi e punat, nuk ka punë, ka e vështu në vështi do i kem... Me gërbet. Ka i jemi grimi e mbanë. Po, jemi grimi. Po. Edhe këto gjonë që kena. Tani, më bon për shtypje, këtu jemi mbi bjeshk, apo jo? Po. Ma i bjeshkve? Ma i bjeshkve. Po i mali atje që mali është, aji atje i bardhin. Aji pushtrik, i thonë. Psi, thonë? Pushtrik. Pushtrik? Pushtrik. Po që shkjo e mërë? Pushtrik. I ka betë ashtu, edhe aty ka qenë brezi kufitara. Brezi kufitara? Po, pushtrik ka qenë në pushtrik, brezi kufitara, putë ka aty dhe një ka lana. I kemi shikojmë qik ato? Po, i shikojmë. Pasurin tënde? Se është pasuria me e madhe. Hajtë. Do t'ja në një bot tjetër me sa duket, po gëzonim. Njeriu është krijesë e çuditshme. Kaq pak mjafton të kridhet në pafajësi. Sa po kemi ardhur pra në shtëpinë e gjyshit. Riza Gjibigjis. Të Riza Gjibigjis. Po. O gjysh, pse kjo lagja quhet Gjibigji, ka marrë mbi emrin tuaj? Po, Gjibigji që shumë, ka që e kemi trajhu ne, ka qenë edhe për para. Pra, juve jeni të zotët e lagjës? Po, Gjibigji. Gjyshi po më tregon të keti sa po ka lindur. Sa ka lindur kjo? Edhe ata për ti, sot ka lindur. Sot ka lindur, hajde ti shofim po. Pak. E shofim. O, a mërë gjyshë, sigur t'kisha ardhë pak më për para të shikoja se si lindin. A marë pak? O, mërë, sa të dush. Hajde. Opa.
sa ngrihen direkt në këmbë sapo lindin, apo jo? Po, sapo lindin. Aha. Ua, shi. Shi, kjo kërkon të pi, o gjysh? Po, kërkon. Po, tani kjo të njef që t'je pronari. Po, t'je. Dhe që t'je. Kush mamaja këti? Pse nuk e merë mamaja? Po, që po i nga me është. Ajo që po shkon andej është, ta? Që, hajde hymë. Po, hajde hymë, hajde mi të regop pak. Hajde, hajde kecë. Sa keca pas ke ti mërgjysh. Që, ta që kanë një, s'kanë, 15. 15 ditë kanë që kanë lindë? Po, 15. Shikoni që rëbëj të ndi. Që rëbën t'jo gjysh me gjithë to? Keca i rritës tani? Po, gjithë një. I rritë, a? A të lodhin? A të lodhë, të mundon kjo gjë? Duan pun. Duan pun? Po. Sa vite u bërë t'jo gjysh që merësh me kaq pasion me blektorinë? Allah, jo, që më shumë shpoca, nisi jam bo me këmë të, e ndire më sot, një fjallë, për të sa vjetë, se si këmë do, që sej. Ndërko, po të vini pak me stil, erdi e jo maketit, që gani pak. Ne që, mune dhe se. E mori që është to. Pra kjo është diçka... Se është... Si të zonë vija hasit. Vija e hasit, e? Po, njëci. Është njëci. Rac. Rac e rallë. Rac e fort edhe prajnë qumëri. E qumë është shumë i mirë. Kë ke këtu? Këtu? Aha. Jo ke bënë këto, ato që i bënë binjak. I bënë ka dy. Pse, ka dhe binjak? Po, ka binjak. Po? Po. Binjakët i futë këtu, ti që mos t'i nga tronë, shumë? I futë nga tronë e t'apin të dy në vetë gjatë. Aha, gjatë, po, gjatë natës. Futen edhe vitë futen këtu brënda? Po, është në brënda, ja. Futen... Ja më gëllit dhjerë në shumë. Këto jo vetëm vitë e binjakve? Po, vitë e binjakve. Ua, kurse këto dhjinë të fmive... Kani. Ajde, gjysh, më tregoj një cikë. Ua, gjysh, ku të gjitha unë ty mbi atë gorë? Po, shë, për dola aty... Ha, mua po më humni në shpresë, atash unë, këtu s'pas ka njerës farë. Jo, ma këto, a këto i më paku, janë largu një jetë. Janë largu, shini se sa keca. Vasa të mirë. Ke bashkëshorten? Po. Kusha? Jo, të shpia njën. Të shpia është? Po, po. Po fëmijët? Kam ato rejët e djemve. Po, po, rejët e djemve, rejët e kemi thonë gjithmonë që janë nusët. Po, po. Kemi edhe qitë gjanë e në. Ke dhe qinë gjande? Dhe qinë gjande, kjo. Qfar pache të vish në fshat. E kam thënë dhe e përsëris gjithë kohën. I haron të gjitha. Jam pikërisht këto momente të cilat duken sikur janë të parëndësishme. Jam pikërisht këto momente të më të rëndësishme. Ato që në fakt ne në jetën tonë nuk i shquajmë gjithë ditë. Njerë ku more inisiativën, ku njohte me rrugën me trenin me arë me ndonë këta bjeshko. Erda... Po, se s'kjellon e vanda nejra. Gjysht, të them të drejten, në has nuk isha qënë asnjerë. Dhe mendova edhe të gjitha ta që ndjekim fshatrat e Shqipëris, të njën dhe me bjeshkët e hasit, me njerësit që jetojnë, me këta njerës të urt, fjall pak punëtor, që nuk thonë, e, jemi këtu. Dërsa, lam shtëpin e kecave, erdhëm tek shtëpia e qingjave. E qingjave. Gjyshi jeton në një botë bukur, të cilën, unë e dashë kam shumë, o gjysh, po sigur të vidhe unë të jetoj me ty këto? Po shë zotën, e asë unë jetën i jo se është tëfë shumë, me shumë me klimin e. Pas pak du të vizitonim familjen e gjyshit, është e qudishme se si gjithë kjo zonë është ekstremisht e varfër në mesin e gjithë kësaj pasurie blektorale. Sa po apaportën e shtëpis u habita nga jo që do të shihja.
dhe absolutisht ne nuk mund të rrim pa bërë një gëzuar në këto familje të bukur ku nuk pas kanë fund kecat. Unë thashë se mbaruam me kecat ne. Ja, këtu. Këtu pas nga kecat të tjerë. Që ta është janë shtatë, janë kësorë. Ta një jetë anjasë. Jo, realisht. Thar se i lam kecat jashtë, gjitha kecat tjerë brënda. E, vetë janë. Vetë janë? Vetë janë. Shumë janë mërgjysh. Ja, nuk janë shumë. Ha? Akoma, akoma të përndu. Ua, kjo është zonja juaj, apo jo? Pritu ulem pak të afër. O nën, si është jeta këtu? Mija, mija është, këtë përnësh. Vëm re gjysh, varfëria është në masë. Ha? Ashtë. Pra ti punon, ke punuar gjithë jetën? Edhe nuk e me arri aty, që kujtojmë, që është me vujtë. Për pora se tojnë me bukë mise. Po. Gjasht muaj, mjesna ushimet e dimit, si gëuni, misenin, thekër, e gjitha këto, gjasht muaj e dzirëna, si mi konë 30 vetë me shpi. 30 vetë në një shpje? 6 mujë tjera, ishit në qështu bakti, se kemi mojt bakti edhe për pora. Po, a? Po, to ishit në kur pilëshin me cindja basi për dhe bukë. Po dhe buka, akon shumë vështirë, se do konë më shkuën mërësi, mërësi di thunë mërësi të kukës, edhe në lumë. Në lumë të kukësit? Në lumë të kukësit, me shumë misërë. Po gjysh, unë vura re që këtu mungon të ujë. Ujë. Si ja bëni me ujnë? Me ujnë e kemi pronë, po ujë ka. Punimi atje ku mirët, ujë ka bollë. Ujë ka bollë? Veq për... Shkoni dhe mbushni dhe i visilni në shpi? Jo, e qisim me pomë. Me pomë? Lartë të ke dhe vjen këtu. A, vjen do me thonë? Po, vjen dy orë, ku se ujë ka... Bollek me punume, me vonë dispozicion. Po për të vaditur ka ujë? Ka ujë bak për 24 ore, jo për 2 ore që mora me pjesë. Po për në shtëpi, me kushtet që ti jeton me familjen. Si ja boni me ujnë, se këta fmi duen ka nevoj për ujë. Me la pasruese. Po pa tjetër pra, vetëm ato 2 ore mbushni gjithë. Po, qka një një vitet. Qka ju një vitet? Po, pash me jetë koki. Falem dje. Edhe e enerun e respektuna, sëllë për... Katë fshatër të Shqipërisë i ke kërkuë, e në fund të erënë, i e surprizë. E surprizë, ashtu shkoj unë, surprizë. Nuk lejmëroj unë digjën se po vje. Aty vetëm kër i bi derë, sape dera dhe i them, hello, për shëndetit. Po, shikoj, ne e kemi e një gjonë. Ti kër e ke pas plan, njërës ka pas ka kërëma. Me lejmëroj të ti. Një telefonat mu, edhe... Po të shke do vi në majonë? Në majhë? Pa. A besa besë? Pa, pa, ja. Fjalla, fjalla. Ha. Kështu pra dhe ne do të ndajmë. Qa është kjo nëna? Sapun, mësa më thonë. Sapun? Jo, të juroj të ju një maftë, këndë. Sa e mirë, më dhe një sapun, si dikur gjyshe. Se dikur, kur vinë të miku, nuk e ndjerë në duar, por që jepë në gjithmon nga një sapun, ose diçka tjetër. Jo, ka qenë të ashti. Faleminderit shumë. Zotit të të tjetë. Zotit i rojtë. Të ruajt ty, burin dhe jetë kalamajve. Kur i pash për herë të fundit, këta pliqë ka ishtë varëfër, për me shpirtin ka ishtë madhë, se si o ndjeva. Gjithë rruga kaloi në heshtje. U zbrisnim tani, po shkonim në Golaj. Është interesante nga bjeshkët të zbresësh poshtë në fush dhe të njihesh me gjithçka këtu. Dhe sa po kemi zbritur nga pika më e lartë ku ishim dhe jemi poshtë në fush. Jemi duke shkuar në Golaj. Golaj faktikisht është diçka tek 6-7 kilometra larg Hasit dhe është një fshat i cili është jashtëzakonisht i njohur për të gjitha llojet e prodhimeve. Ne këtu do të takojmë banorët cilët nuk e kanë braktisur fshatin, vetëm fëmijët e tyre, si kudo në Has,
dhe të shikojmë se çfarë na pret tjetër atje. Duqëm pas një makinë, shoferi së cilës naftoj për të bujtur në shtëpinë e tij. Një natyrë kaq e bukur këtu, me lëndina pa fund, të mbjella e tokat punuara po na qetësonte. Duket sikur janë dy botë të ndryshme, lart në Cahan dhe poshtë në Golaj. Tani unë vinë nga një zonë blektorale lartë në Bjeshk. Mirë se ke ardhë. A i mirë. Nuk mundesh e tikja në Tiranë pa taku njerëzit e Golajt, për të cilët gjithë Hasi dhe gjithë zonat rreth rrotull më kanë thënë që janë njerëzit më të mirë. Mirë se ke ardhë. Si e ti? Kam të lumshin. Qërë ishe duke botën e? Unë pastrova vendin, i kam nërsh lopët, ju kam qitë me ujë, me fi, ju kam qitë barin. Mundohna me për djalin të amlin jakunoj. Aji amli është fantastik fare. Takuam të zotin e shtëpis, i cili fill do të na merrte, do të na zbriste pak poshtë në kopshtin e ti. Duke ecur bashkë me babën dhe na u bashkua dhe djali i ti, i cili quhet Eduard, po bëni një bisedë të lirë nga ku kuptova se jo më kod baba nuk e ka braktisur këtë vend. Dikur vitën parë ke qenë kryetar, kryeplaku i fshatit Golajn. Qa viti? 93. 91, 93. Dhe sa ajde bia ime tha të tregoj pak gjithë të lëndin, me të gjithë pasurin që gjëndet mbi të, duke filluar nga këto dardhat që janë shekullore. Kom qeni vogël baba në. Sa i ka që të gjeni i moj men? E, ashtu janë akoma. Akoma, ashtu. Jetojnë shumë. Jetojnë shumë? Po, jetojnë shumë. Baba, ndërko, gjyshi jot ka qërën i 1906. 1906. Ta shi 115 vjeta, përshishtë. Në qenë gjallë, 115 vjeta. I logarisë nëse sako. Dhe po shikonim pak rreth e rrotull se pse ky është një fshat i banueshëm, ku të gjitha ta që kanë jetuar, janë rritë mirë. Dikur më the, jetonim bashkë, në atje ku dëshkojmë, sa veta? Ne kemi qenë 37 vetë. 37 vetë. Kur ndatë? Ne më ndonë në vitin 1994. Në 94, në? Dhe në 94 filluar të gjithë që të merrni një shtëpi. U shpërndatë, pra. Kemi dhe një histori shumë të bukur, po ta prekim pak më poshtë, po dua t'ju tregoj pak këto lulet. Këto lulet, po më thoshte baba, po të hulumtojmë nëpër internet, është 50.000 euro kilja. E kësaj lule, po kush është veçantia e kësaj lule? Këtu kësaj lule i thonë lule gura bie, kështu e keni emërtuar ju? Po më thuaj, pse kushton kaj shumë kjo lule? Hiqin të farë, nuk ka farë atë. Duhet të jetë këshu, medicinare. Kjo piqet, në dodin dhe farë. Jo heqet, jo shkundet. Të kokrat e sojnë. Shkundet gjetje. Po në që shorë, mile. Pra ti e ke, nuk e di se sa mira e roke këtu, o? Ndëndi. Po ta me ndosh. Nuk jam morë këtë. Që kam pësë, qa probleme të që? Qa probleme? Kam pësë probleme vujshë nga si e qurni, nga Mëjësili, nga Zorra Trash, si e thoni. Edhe i ka në Tiranë. Shkova të takoj doktorin, doktora Qileboti, që ndjes pas. Pa. Që ka tek. Edhe prita 4 orë, ishte gushti ves. Prita të i desa me rrada. Edhe hyra takova. Kërë më tha mu e thënë nga e, ta është nga Hasi. Qa problemi ke? I te gova halin tim. Qërtë. Kërë më tha, ik tha, dil jashtë. Po doktor, ta shumë ka marrë, ka marrë ka 4 orë. Ka 4 orë që po presë, ta? 4 orë që po presë, ta shumë shi i tjesë, si më kanë shku. Tha ik tha, se i ke mim, tha dhe i ke i laqet atje në hasta, kurin. Jo, tha shkelni nga për pasërë, i tha, në për lek shkelni atje, tha, dhe nuk e dini, tha. Sa e bukur. Në për lek, tha, shkelni, tha, dhe se dini, tha. Atje, tha, është
O pasëria ma madhja, ta. Shikoni pak, shikoni hithrat, logarit, jemi duke e cur? Pa. I ka këtajnë, të ka ilaci. Vesh mi kapi mi zi, ose mi marë, mi hece, këta hecen, hecen e, hecen të raja. Aha. Me kapi mi tha, i thëjmë, ne? Pa. Mi tha. E kena për shdella informacije, ku shkesh. Mi i tha këta. Ndërkone këtu në hasi kemi në... Po, pra, mi i tha këta. Toke bekume. Ose për dhe në kokë. A është toke bekume? Toke bekume. Toke bekume. Po, me dimërin si jemi këte? Bora, vjen deri poshtë? Po, vjen deri këtu. Gjithë të drukë të ndërkone. Po, dronë kemi dronë, gjitha lojët e dronë vjen. Po, diti që unë nuk mësova kur ta qaj një në sapatë. Po, se ke kështi si kur ta përvëshje. Po, nuk e dija se të thonë që duhet kesh forcën e burrit dhe mëndjen e gruas. Gëtite mirë se... E ke seriozisht? Po, s'kam. Ja, të të shof njërë ty unë. Po, gëtite në mes. Prit të të shof njërë ty. Hajta shofim njërë, mësojim njërë se nuk i djetë se jeta ku nuk të të shonë zonja dhe zotrinë. Duhet të dishtë për balësh. E, mirë o, mirë. Pime në dronit, e tja plak. Ta shenë kërje, po, pa. E, ha, Lene, nuk jam për këtë punë. Nga ana tjetër, nëna u përgatiste piton tradicionale hasiana. Gjatë kohës që e mbaroj, do të mësilte në tavolin papritur gjithçka kishte përgatitur vetë. Nga buka, djathi, mishi i thatë e tamblin që e bënte gjalpë. Jo, po mos ma iste buka, nëna, se unë nuk e atë. E dua kështu unë, të punuar. Oke. Okay. Êshtë e vluar, pra, po. Jo, nëna, nuk e mua. O, nëna, të lutëm. Të vrosim, do. Po të që ka e mirë, kjo. Po mirë, po të mirë, po të mirë, po të mirë, po të mirë. Ua, po. Të ishë shumë e mirë. Po, që kjo është mirë. O, sa familje bukur. Edhe djathin e boni vetë, nëna? Më trego pak. Edhe djathin e vloj, këmblin, ja. Ndërko, edhe pastorman që nëna than, e shoqëron gjithmonë me arra, nuk di do me të në qëshia. Ku e than këtu? Këtu e thoj mishin. Në pite, këtu kemi traditën tonë, gjithmonë, brez pas brezi. Do me thënë, kjo është pitja famshme e hasit, a? Po. Pitja, të cilin ne e quajmë byrek, në fakt, ishte shumë e shishme. Gratë këte i gatuajnë shumë mirë dhe shumë pastër, punojnë shumë dhe fjallën e mirë nuk e kërshtejmë për askënd. Para se ti kështë tha, do të të njo me lopën ti me qohu. Dollëm jashtë, u kryua një atmosferë shumë e këndshme. Nata në fshatë, bie gjithmonë me një punë në duar. A? Ja dhe infermierja jonë, se vesha ka. Jo, s'ka dertë, në tash përfiloj me punu me mjel lopën. Jo, lopën do t'a mjelin bashk? Po, ani, bashk. Ani. Pra si që dhe e shohim, kemi të bëjmë me një vitsh, i cili sa po ka lindur. Kjo lopa se mos është agresive? A është e butë? E duaj. Shumë lëcurë. Lëqë të bërë, të pashtojnë për të bajë në të bajë. A, sa vështirësi ka fshati. Kjo është restoranti lopë. Sikoni pa, kam shkuar e restorant ati. O, që familje bukur. Ta një qarë është ajo? Këto është kryunët për lopë. A, që kjo hanë ndërko që ne mjelim, ha? Shikoni pra. Kisa bukur? Oh. Sa qumë është? Ha? Qumë. Mashallah. Ajde, nëna. Prit. Kuja kapi, nëna? Ha. Oke. Okay. Prit. Kapë tjetër. Ha, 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 ha.
pse dështojun? Pse në kopë? Pse dështojun? Pse në kopë? Si vezi? Ha, e kopët. Ka për tjetën. Ai nuk është e bukur jeta e fshatit. Të shihe këtë moment me nënën që bëi gati zmitë lopën, që kujdesi për vishjen e tjerë, i harroi të gjitha zhurmat në kokën tënde. Djali më nusën për janë gjithë ajo, veç këto rritë. Veç këto rritë, da? Po, po, shef me mu, dhe kë të shohë momi, të shohë vishjen e vogël. Po fletë për nusën e djalit, që sigurisht nuk mund t'ishe ndryshe se sa një anglez. Po. Dhe thot, kërziteti madhë ishte vetëm këtu. Po, po. Ha? Vike me djalin të shpia, thë ke, ku a mami? Të lopa? Vrap, me i herë. Po, gjenë, po ti me sade të lopa. Jo, mami, kam qef, e du shumë. Kishë përbleme, kam qef. Po, hiq, hiq. Pesa gjonë, kështu, jo, se kishë përbleme. Jo, shumë, e merë ke djalin e bike këto. Dhe kështu do të më përcjellin jashtë. Ndjesitë që përfton njeriu këtu janë mbreslënëse. Ka qenë një kohë e keqe në fakt. Unë nuk doja ta mbyllja kështu emisionin, po janë ca gjëra që duhen thënë. Kjo familje që unë isha sot ka mbajtur 160 persona në kohën e luftës në të gjithë. Po këto 160 persona kanë jetu për 3 muaj rresht. Këto? Ka nejtë, kemi nejtë atje, këto ku shifet, ku është kjo, kemi në qinë, pa? Kemi pas furën e buks, furë të madhe, si gatuj në di, furët që kanë qenë me dronë. Edhe këto gatujshim, këto kanë pa flenë. Këto flenin, 160. 160 persona. Shumë, 3 muaj rreshtë. Po, 3 muaj rreshtë. Aty si për shpijo, kanë pa gjujtë mi se 10-15 herë kanë pa gjujtë serbi, kanë pa gjujtë prela. Pra, këto si për qatis, si për nga gjuante e serbi. Jo, gjujt e preda, se e dinte që gjuante e preda. E dinte që ka që i banuin këtu, në Has. Po, banuin këtu, edhe si banuin Kosovar. Qitë ke preda, binin copat e preda këtu si për shpis. Edhe... Zoti ju ka rujtë? Zoti në ka po, në ka rujtë. Kër helshin preda, ne kemi bashku, kemi bunkirë, që i ka papo gjagjen verë. Kemi shkuar pastru, kemi nejt me një bunkjer, kemi nejt unë si familje, me babë, nënë dhe me katër vlezit. Se s'kemi qenë martu më stvejrë. Sot ishë një ditë e mrekullueshme, u prezentuam me Hasin, u prezentuam me pikën më të lartë, atje ku ishim. Jetonin vetëm me blektori njerëzit, varfërie madhe dhe me këtë fshat banushëm, që kjo komun ka 12 fshatrat tjerë, ka 12, në total. E kuptuat se sa pak kanë mbetur. Por mund të vini dhe mund të bujtni dhe mund të trokisni. Kudo që trokisni, dera është e hapur. Të prisë morë. Kishe një familje të mërkullushme. Jam kënaq kaq shumë sa nuk e kejtë janë. Faleminderit. Uroj që gjitha si janë tjenë këshu. Gjithashtu edhe për ju. Goja. Edhe na të mirpresim me shumë respekt. Në maj. Pasarro, ja, ja. Kam dhonë fjarën, pra. Hajtë, nëna, futë të një brënda. Mesa e profesorit Dr. Agullit. Pa. Kofsh me jetë. Faleminderit. Pas këni përjarë fërt të mrekullueshme. Ama, vetëm mos qaj. Jo, më përmaluve. Shaj ku jam me, si je. Vetëm mos qaj. Pas me jetë, rojzen. Faleminderit. Pas vojën e bërë, shumë faleminderit për vizitën. Dovi do takoj vetëm pa kamera dhe pa ata që po na shohin tani. Hajde, ju rupafshi. Do të mbetet një udhë pa harruar kjo, bashkë me njerëzit që takuam dhe që na ftuan në jetën e tyre. Tradita dhe zakonet në Has janë një vlerë shtuar në mbar kulturën shqiptare, por që fatkeqësisht mbetet krahina më e pastudiuar dhe e lënë pas dore në Shqipëri. Shkonin Has.